Mulher! Ô, mulher! Oi, tanta bucha! Home! Si e mirë së kishen! Mirë bra, që shjetë e! Falim nejtë shumë për atë shalëm që më kisha bo dhurat, sa aqë që më ka pëlqy, aqë më ka pëlnoj, sa më shkota me atë palë të në time. Falim nejtë, a vle, fort, shumë falim nejtë. Ka dertë, heqë të ta buqa pi zemrë sa kam bo që atë dhurat. Që ka po bënd ti, bra? Heqë mi jam të la, prap. Prap, bra? Prap, jam të la. Kuku. Më herë dhe balja më shpi, më futë me kom, më bënë gjithë balj, po gjithë balj, më balja. Si kur kishtë të strupë për katone. Shmi! Për zotin. Valohje, para me na, që tapeta ka bëllë lëmë, e ditët a buqe vetë shpia jote, kur jam hi mrena, vizë lojke. Falimnerit, falimnerit shumë, vlerë. E në unë kur erdha këty ma, kishte lezet me pijat kafe. Ashtu kënoqa, gocë e reti, që sot gocët e reja nuk din me bëj vezë. Kërse ti, shpin, akubi, u kënoqa gjomat qelibar. Po, oj ti të ta buqa që shtoja mune, nuk muj me lonë venin fleq. Nuk jo mund bra si bolja të ta sheqerja, e pe që që kishin shpin me pas frik me him rena bra. Kyqja, në ka u do ato, për zotin a shu ishte, shkova ke balja. Ash marak kisha me ullë atë, po shte kishte plakat i kishte këshumë, zhulli modhë, pluni ishte i plomë, perdet i kishte zhubra, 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 që qërtë të të thome. Po da. Po me pikafen. E kishte filxoni njolla njolla, e piva kafe në këshu, me vrap e ne hika, hika, nuk u dërajte. Po njejt bradha une. Sheqeria, sheqeria, si e kishte bo baklavan, se e pashka i mujka që i varë petët i ndem tel. Uajtë e ta buqe, po veq i varë breqa ty në balkon me e pane që ja o ka bo baklav, po valohi, kur jam hi mrenën shpitat qësojna. Ku, ku, po është pke mirë, po kur i ka mgrit kryt nëll, meri manga ma ka bo gëzuar. Mos ma ka lëzë, për zotin ajo meri manga e desa më ka friksu. Qyqja nane, po si e kishtë bo, e kishtë bo na i qekt mira, u hajta, u hajta? O, nuk e kishtë bo vetë bre, më na patrejt ne, se e kishtë bletë të qëto turkit. Jem Terezie, po kjo tha që gjaj e kom bo me 100 petë. Ju bre, turkit edhe petët e Diego ne qështo, ko me nu mos e ka bo ndo një kines, valoj, se turki qatë baklovë nuk di. E në bo mu se një koqirja move. Gja që laje, pastroje, gatuje, qysh, ajo të mori shemull për temi. Shemull, gëtë se reti, e ma shpin dzit, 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 s'ka lezet. Rënafsh, ojtë të buqë, rënafsh. U qysh e vlerë, sa të vejë që glevatriqë në prizë në ardhe. Ani, ani. Miu, oj, bole, miu. Ja, qëto, qëto, të bo mua vetë me të ta buqen. Ku i ka lëzu për sheqerën, për tita sheqerën se baklovën nuk e pa të bë vetë, e pa të bletë e turkin e pa të rejtë. O ngre një, unë e më theu dhëmë të arrami se kështë të putë këkër. Një, ojte. Me li vosh ga bre? Për mi rimon nga mi vlera? Rimon nga më shpoj në sheqerës? Nuk pa di oj bole, po pluni oj bole. O, pes plëmbë, mi pes plëmbë kër rëfëjta këshpia sheqerës që e për. Oj, bolle, po përda, bre, ja pove. Lera, lene, lene, se pit bardha ishim bë, gri ishim bë, si kishte la njermi, njerë, si kishte la, po për vitrit pak të latë, shpëja latë, gjitha gjenat, kështë qëra si kishte la, po shpine buqë asmi, e pe, ma zhullë se si është që shkja mirë. Kjo, bre. U thojta që shpëte shpëja që sajta, tu në thënë ne kam lërë shpinë, di vjetëmi si ka fut bëjmë shpëj.
Oj, bule, e di që gjithashon e që sojna e ke shpjen shumë të poster. Po valoj, kur jom shku në shpi që asojna, veç 5 minuta jom nejt, sa më dhalë një dhurat, një paldoreza, qpifne valohi, e veç jom ik me vrapë se s'mujsha me nejt. E, jip, të mërmi, ajo nuk hap as dyre, spëngjere, vjera, grëshës në shpinë e butlës. Ka lezet të i me? Krajt, bra, rapat. Ja, po të i ke lezet, gëtëre, la, pastrot, je mërë fërë, që lezet me të i me mërë shembë. Po, qëtash, qështë, oj, bule, a muna me shku qëtash se o kam bje telefoni. Mërë, mi vlerë, vëzhdo, të i vëzhdo, se problem fare. Lere, buqe! Uqyqe, bada, homi? Qështë bada, jë mërë? Mie, s'ke qenë ti? I ku vlera se i thash të i gëtësere, shkomi pastro shpëjnë se e ke lonë zhullë, më të i thash. Shkomi shpëjnë! Gëtësere, të gëtësët i sot me e ti buqe, s'me referi me punë të shpëjnës. Jepë e ka lezet kërë edhe kë shpëja jetë. E pasër! Falinet! E mërë e regullë të ndryshët e shdoj gjojtë. Falinet, bale! A të për i thojshë, a e në vlerës pak më parë. Isha ke balja. Kështë e lezet me pikaf. Normale! A qërë ka shiju, për zotit, se isha ke shpia vlerës. U mërvesh, gocat e reja nuk din me lidhë brek të veta. A s'ti gjëmi? O kështë që më abet. Bolë në këtë, bolë. Ja të merë, oj buqë të merë, njerë kështë dhe i fejsi në shpicite. Qyqja erdha këty? Ua, unë shqyqja erdha. Se për zotin më qitë gjithë keshën që mora ane ka shpijë tjerë. Nërmale! E di të zbonimi? E që rasa unë këtu ke shpija i me qokolata? Aha! Po atë qokolatë ma qitin e mu. Prefete! Këtë që le kokrën e nomit, njërë të pës më dha si gotuj, po e pirobi gotuj, se hongle baklavan, hongra në qokolatën, e nësë kisho si me ka përdiposhtëmi. Po që kem ishi qërja? Mos folën, amon. Mos po thuj për sheqerin se për zotin e madhë, e di që më boni me i madha. Qështë bëni me? I, më foli. Njëri menge. O, si fola hiqë. Shumë mërmi e bëne, të për i thëshën e vlerës me që ke sheqerja, të merë turp. Turp e zotit. Për! Me... A, sheqerja! Që përëne? Hep, dek, përëne për tëj! Qa veni, qysh jeni? Mi, falim njët! E gëzuar, moj! Gëzuar! Ja viti mbare mi, shalat! Zuar, shëqere! Gëzuar, shëqere! Zuar, e jala shëqere për i thëshe buqës me, si që ma të shpëjnë. He! Në të dhe të nës një! Lere, po e, një ditë kemi pa paru për për magë, moj! E, o për kje! Bukje, a man t'kje gje sheqerja se do t'maj një mendje, unë t'i e menqve më, je nga Tirana ti. Ha, jo mua, sot është data një. Pa. E, tashi, në datë një bëhen to vizitat. Po, e. A man se jam në halmoj. Tashi në gjëti, tani Vasku më thot mua do vim nga printe mi. Printe mi thot do vim nga unë. Dha im thot nuk vim do t'nga printi tanë, se nusja thot do vim nga printe mi. Unë i them, shtuje me printe nuse, sa e di nga printe tanë. Tani, vaj vaj, ku të thot, unë nuk vi do të nga printe tuj, se nuse a i me më thot, do vej nga printe mi. Wow, të qene! Në muri mend! Dashi, ti bëj naftën tërë dhe unë, vini unë nga unë! E, të bëjnë gëzuar, e të vefërme! A, që mire ke menu shëshere, u vdes me një të këshpia jo. E, shumaj! Hajdi njerë, hajdi të shpëqisim! E, sojnë me vale! Lere! Hajt të ta buqe! Hec, hikim ka sheqeja! A shkojmë kesh... Hiku kjo e? Na firri për kesh pilja vetë! Tak, sira duhet me shku... Ishme për zhull, zhull për hajt për hajt për hajt për hajt! Dhe dyrojmë zhullin 5 minuta që ishme për... Jela, këto që të treja i kanë shpëjt më... Jela! E mjera unë që dëshkej dhe rëj atje me, që shme bëpe... A, shëqere! E, me! A, kje, shëqere aty! Osa e mëjra jetë të imë... Dovestoj me keg me valet! Po! Normale! Normale! Kje shumë kërë e thua këtë po! Normale! Sam të kërë nëjtë! E, me! A, ma, se ti e menjë me shumë! Vjere, të ratim tja! Po e të da shëqere! Je, gëzuar! Po e të da shëqere! On! Je, këndojnë! A tuk ishe menuse me moj dëvije, a tuk ishe menuse me mus dëreje, jeja se kësha dejtë se me ti dëvije. Qafati kam, qjede kam, kom shije. Pit! A
tu kishe me nusë me më dërreje, a tu kishe me nusë me më dërreje, a tu kishe kisha ditë se pa ty së dërreje. Qa fati kam, qete kam, kom shije. Kuma, Gjoni, iki unë të pregatis nga dy gjera të bëjë surprize, për pak hajtë. Po, një që jem vete, unë zërë me pras dvi. Bole, bole. E shkëhet kë shpia që qërës? Nuk rëjet. Që që larkë shoft, ku do ullë në e? Rëm kam i 5 minuta në hikim. 5 minuta më kam, në hikim shpëjt, që shtë bëjmë që të? Po, gjanë. Po, qupa. E se ka ardhur Vasku me printe vetë këtu. Ka shi, të bëj naftën juve unë.